ishte e ka qenë atje. Ja. Për çështjen e vonjes në funksion, sepse abuzohet me termat e kontratës. Po, termat e kontratës janë për ajo çka do ndodhi pas 6 viteve. Ndërtimi është parashikuar 12 deri në 20 muaj. Çfarë date do të jetë punë? Për 2 vite nga momenti i fillimit të punimeve, ai duhet të ishte vonë në punë. Ndërkohë që ka kaq vite që ai nuk është në funksion. Dhe në momentin kur deputetët e PD-s shkuan në incineratorin e Ferit, apo nuklear Monera, Monera këtë punë bën. Parlament, komision, mikrofonat, apo se marr vesh. Mikrofona, edhe një herë. Mikrofona dhe më kujtë jamun lafin. Po, vetëm Boçi. Atere, po, për gjatë vizitës, po, që deputetët e PD-s bën të inceneratori i Fierit, konstatuan që kë incenerator nuk punon. Zoja Shea, Zoja Fele, Pushoni, Boçi vetëm, po. Edhe një herë. Po. Deputetët e PD-s që shkuan për vizit, konstatuan që inceneratori nuk është në funksion. Është tjetër gjë grumbullimi i mbetjeve dhe vendosja atyre në fushë të lirë dhe tjetër gjë fillimi i inçenerimit që të prodhojë edhe energji. Ora, sepse i djeg tëra dhe ja po studi. Po jo, pra nuk i djeg të po themi, ja, ja, po s'punon pra inçeneratori, po s'punon. Po, është me metodën primitive, nuk digjet gjë. Nuk digjet, ndërkohë që pagesat vazhdojnë. Po punon as punon. Ndërkohë që pagesat, ndërkohë që pagesat vazhdojnë në mënyrë sukcesive. Po nuk punon. Po mbetet. O punon, ose punon, si s'është ajë thjesht. Kjo është më thënë çik me barr. O punon, ose punon, ska si inceneratorit, kjo thot pazar Roskovecit. Roskovecit, mjafton kaq bashki çdo ditë i çojm plerat atje. Po e dijn. Jo, nuk i dijn. Po mos i dijn. Kjo është e selektohen, depozitohen atje dhe kompo ai djeg, se inceratori është ngritur për djeg. Kjo është si ndjen, po nuk ka ndërrimi, nuk sigurisht do të bëjë. Ne kemi çuar inceratorin për ta djeg. Ja, është aty e vendosur për të djeg. Baro, po. Në prillin e vitit 2021. O si djeg, po si do një sër. Po, të lutem o zonj se të lutem. A mundet pak të respektoni, domethënë, sa të bëj argumentin e fundit. Në prillin, po pra, si